Lutja e ditës së shtunë. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Kjo është fjala e të ruajturve prej mëkatit dhe e të kujdesshmëve. Kërkoj mbrojtje me Allahun prej shtypjes së tiranëve, prej mashtrimit të smirëzinjve e prej poshtërsisë së mizorëve. Vetëm Allahun falënderoj e lavdëroj me të gjitha falënderimet e lavdërimet e falënderuesve e të lavdëruesve. O Zoti im, Ti je një e i vetëm, pa shok e pa ortak. Ti je sunduesi absolut. Sundimin ty nuk ta ka dhënë askush, nuk kundërshtohesh në gjykimin tënd, nuk sfidohesh në sundimin tënd. Ty të lutem të madhështosh e të dhurosh paqe e shpëtim për Muhammedin, robin tënd e të dërguarin tënd. Vetëm ty të lutem, bëj që unë të arrij kënaqësinë tënde më të lartë me falënderimet për mirësitë e tua. Më ndihmo që të jem në bindje ndaj Teje dhe në angazhim të përpiktë në adhurimin Tënd. Bëj që unë të meritoj shpërblimin Tënd me butësinë e kujdesit Tënd. Më mëshiro për aq kohë, sa Ti të më lësh gjallë duke të mos kundërshtuar Ty. Për aq, sa do të më lësh të jetoj, bëje mbarë që të kryej vetëm nga ato punë që mua më sjellin dobi. Me librin tënd të zgjerosh kraharorin tim, me këndimin e librit tënd të fshish mëkatin tim, të më japësh mua shpëtim në fenë time e në veten time. Për të mirën time mos i egërso ata që më bëjnë shoqëri. Përsose bamirësinë tënde për aq jetë sa më ka mbetur, ashtu siç e përsose gjatë asaj pjese jete që kam kaluar, o më i mëshirshmi i mëshiruesve.